Ishte thënë për një themelim të Eubeas, por i përket shekullit të 6 dhe është autokton. Bëhet fjalë për Orikun e Lashtë. Gërmimet e fundit të arkeologëve shqiptar dhe francez tregojnë për një rezultat të ri përsa i përket prejardhjes së qytetit dhe krijimit të tij. Përsa i përket themelimit të qytetit, historisë themelimit të qytetit, i cili në burimet antike është mbajtur si një themelim Eubeas, por në fakt është krejt e kundërta, rezulton që është një themelim autokton, një themelim që në bazë materialit arkeologjik rezulton nga mesi shekullit të 6 këtë filluar jeta në këtë kodër, në kodrën e Paleokastrës. Qyteti antik i Orikut shtrihej mbi kodrën e emërtuar Paleokastër. Gërmadhat gjenden në pjesën më jugore të gjirit të Vlorës, në një skel të futur brenda bregut, e lartë 20 meter mbi nivelin e detit. Në pjesën më të lartë të kodrës së Paleokastrës, ka një shesh të vogël ku ishte vendosur qyteti. Nga veriu, ajo vjen pak e thepisur, nërsa nga lindja, deri në afërsi të kënetës, ullet me anë të dy taracave natyrore të ngushta. Ekspozimi objekteve të fundit tregon se në Orik nuk kishte teatr. Në tashquajturin teatr të qytetit të Orikut, i cili në fakt nga gërmimet arkeologjike rezulton që nuk është një teatr, por në fakt është një ndërtim me karakter hidrik, një monument hidrik, kjo edhe për faktin sepse në qendër të këtij monumenti kemi zbuluar një kanal gati 2 metra të thellë, i cili lidhet me pjesën tjetër të kanalit të Eksedrës, edhe duket sikur në qendër të këtij monumenti ishte ujë. Ujë mungon edhe elementë të tjerë që mund ta bënin këtë një teatr, siç është për shembull Parodos, që është korridori që çonte spektatorët deri shkallarës së teatrit, mungon edhe skena. Gjithashtu edhe shkallarja e teatrit është mjaft e vogël për të qenë një shkallarë e teatrit. Kodra e Paleokastrës, rreth 5 hektar, qarkohej prej një muri mbrojtës 950 metër i gjatë. Në pjesën e sipërme të saj gjendej një mur i dytë, i cili krijonte akropolin. Gërmimet klandestine po e rrezikojnë këtë. Sidomos nekropoli i qytetit është mjaft i ekspozuar ndaj gërmimeve klandestine. Vitet e fundit janë gërmuar 2-3 vare në mënyrë klandestine. Nekropoli i qytetit pak a shumë po shkatrohet, nëse ai nuk do të marrë statusin juridik që meriton. Oriku u shfrytëzua prej romakëve në luftrat kundër ilirëve dhe maqedonasve dhe luajti rol në luftën civile mes Cezarit dhe Pompeut. Flota Macedona e Aleksandrit të Madh të Macedonisë e pushtoi në vitin 214 para erës sonë.